Andarët e partizë demokratike në të gjithë vendin do votojnë ditën e shtun për të ratifikuar vendimin e kuvendit komtar dhe për të vendosur lidhur me shkarkimin e lullë zimbashës nga posi kuritarit e partizë demokratike. Një javë pas i kuvendit komtar i partizë demokratike vullosi me 4.426 vota shkarkimin e bashës në 18 djetor në degë e partizë demokratike në të gjithë vendin. Demokratët do kenë mundësi të shprehin mendimin e tyre për mes e referendumit, duke ju përgjigjur pyetjes, a janë dakort ose jo me shkarkimin e lullë zimbashës. Komisioni i rithemelimit ngriti Komisionin e Organizimit dhe Kontrollit të Operacioneve Elektorale me qëllim organizimin dhe drejtimin e referendumit të datës 18 dhjetor. Kryetare Komisionit është zjedur Albana Vokshi, ndërko, Ervin Minaroli e Nobozdo, Edith Hargji dhe Keltis Kruja janë antarë. Ky komision ka përgjësin të organizoj e mbikqyrë si edhe të drejtojë procesin e referendumit dhe në nëzjerjen dhe shpalin e rezultatit përfundimtar. Dërka ishtë në të gjitha degët janë bërë përgatitjet për pikat të ku do mbahet referendumi, Dhe ku e partiz demokratike do kënë të drejten të shprehin qëndrimin e tyre lidhur me shkarkimin e lullë zimbashës. Qëndrat e mbajtjës e referendumi do t'jen të hapura për e orës 8 të mëngjesi deri në orën 17 të pas ditës. Referendumi që je pantarsis të drejten e vendimarja se vjen vetëm një javë pas kuvendit komtar të një mdhjet djetorit, ku për her të par u sankcionuan në statut zhvillimi i referendumeve për vendimet e rëndësishme të partiz demokratike, dërsa lullë zimbashë ka paralejmruar një kuvend komtar në antarët e partiz demokratike janë fëtuar të marrin vendim për fatin e ti politik, pasi ku vendin një mdhjet djetorit e shkarkojnë nga funksioni kryetarit të partiz demokratike.